Përshëndetje të ndëruar shikues, po ndiqni edicionin e lajmeve të orës 17:00 në RTK. Të hënën në Bruxelles mbahet takimi i nivelit të lartë në kuadër të dialogut Prishtinë-Beograd. Në ndërmjetësimin e përfaqësuesit të lartë Josep Borrell dhe mbështetjen e përfaqësuesit special të BE-s Miroslav Lajçak, do të takohen kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Takimi do të përqendrohet në diskutimin e progresit të arritur deri më tani dhe hapat e ardhshëm të dialogut. Lidhja Demokratike e Kosovës ka zyrtarizuar kandidaturën e Lutfi Azirit për kryetar të Gjilanit edhe për një mandat. Gjatë një takimi me strukturat e partisë atje, kryetari aktual i Gjilanit, Lutfi Aziri, premtoi një program ambicios për Gjilanin, derisa kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku në fjalën e tij ka lavdëruar udhëheqjen e Gjilanit nga Aziri. Garës për të marrë edhe një mandat në qeverisje të komunës i është futur edhe kryetari komunës Skënderajt Bekim Jashari. Përmes të rrjetit social Facebook, Jashari ka thënë se vendimi që t'i futet garës për zgjedhjet lokale nuk ka qenë i lehtë për të. Megjithatë ai ka theksuar se në punën e tij si kryetar për 4 vjet është arritur të bëhet uji i pishëm në 12 fshatra dhe se janë bërë investime edhe në institucione shëndetësore. Gjykata themelore në Pej, Departamenti për Krime të Rënda, ka refuzuar kërkesën e prokurorisë themelore në Pej për caktimin e masës së paraburgimit ndaj zyrtarëve komunal të rajonit të Dugagjinit, të cilët ditë më parë u arrestuan në ndyshimet për keqpërdorim të detyrës zyrtare. Gjykata sipas detyrës zyrtare shqyrtoi edhe masat e tjera alternative dhe gjeti se masa e arrestit shtëpiak si masë më e butë është e mjaftueshme për sigurimin e prezencës së tyre në procedurë dhe në funksion të zhvillimit pa pengesa të procedurës penale dhe se masat e tjera më të buta nuk do të ishin adekuate, thuhet në njoftimin e gjykatës. Prokuroria themelore në PEJ ka njoftuar se lidhur me situatën e krijuar ditëve të fundit në komunën e Deçanit, pasi janë pranuar informata se para disa ditësh janë parë duke lëvizur në drejtim të manastirit të Deçanit dy persona të nacionalitetit serb. Më njëherë janë ndërmarrë veprime me autorizimin e kryeprokurorit të prokurorisë themelore të PEJ-s në koordinim me Agjencinë e Kosovës për Inteligjencë dhe Policinë. Sipas prokurorisë është bërë identifikimi i personave që shihen në ato fotografi dhe do të verifikohet nëse kanë lidhshmëri eventuale me situatën e krijuar ditët e fundit në komunën e Deçanit. Rritja e numrit të prokurorëve si dhe angazhimi institucioneve të vendit ka shihetimi të krimeve të luftës po konsiderohen si veprime të mënjëhershme që duhet t'i marrin institucionet. Si pas organizatave jo qeveritare që merren me këto çështje, institucionet e Kosovës ende nuk janë duke marrë me seriozitet trajtimin e krimeve të luftës. Krimet e luftës në tërsi janë të pandëshkuara, ka vetëm raste individuale faktikisht që kanë arritë disa prej tyre me depërtuve dhe ndoshta me marrë ndo një denim, me gjithat mendoj që Kosova, institucionet e Kosovës, du t'i japin një prioritet e veçant ndërshkimit të krimeve të luftës për faktin që drejtësia për viktimat në tërsi ka shumë dhe me thënje dhe nuk mund të qetësohen e as të rehabilitohen personat të cilët kanë përjetuar krime gjatë luftës dhe ky krim të mos ndërshkohen nga institucionet e tona. Ministri e Drejtësisë Albulina Agjiu ka njoftuar se gjatë dy javëve të fundit janë kryer 6 ekstradime në PE-s shtete të ndryshme. Ekstradimet janë kryer në Francë, Zvicër, Gjermani, Itali dhe Belgjik. Pashtu Agjiu ka thënë se plotësim ndryshimi i ligjit për bashkëpunim juridik ndërkombëtar në çështjet penale do të lejojë ekstradime më të shpejta me standarde ndërkombëtare. Rreth 150 punëtorë të Telekomit të Kosovës dyshohet se marrin paga pa shkuar fare në punë. Mësohet se shumica prej këtyre punëtorëve për një kohë të gjatë gjenden edhe jashtë shtetit dhe paguhen nga Telekomi. Këtë ka bërë të ditur kryetari sindikatës së Telekomit Lahmi Balaj. Ndërkohë shoqëria civile po kërkon hetim nga prokuroria e shtetit për këtë dukuri. Ka njerëz që ndoshta jetojnë edhe jashtë dhe saktësisht nuk më me thonë në numër. Po unë besoj që numri është më i madh se sa që e that ju aty në që ndoshta morin pagë dhe nuk e din ku është Telekomi i Kosovës. Kjo është urgjencë e cila bashkarisht besoj që me menaxhmentin aktual, me ministrinë, dikasterit, po ndoshta direkt edhe me zyrën e kryeministit do të kërkojmë që të shkohet në një restrukturim të mirëfillt.
Unë menoj që ligji është më i fuqishëm se gjithë deputet bashk e gjithë ministrat e ish-ministrat, pra para ligjit duhet jemi gjithë barabart. Edhe konsideroj që ky është një rast që kish mujtë prokuroria shtetit me hap hetim, edhe me sjell para përgjegjësisë edhe ata persona që i kanë punësu këta, edhe ata persona që kanë përfitu në emën të këtyre njerëzve, për shkak se duket që është korrupsion i pastër. Instituti i Kosovës për drejtësi ka reaguar lidhur me mungesën e transparencës dhe llogaridhënies në procesin e emrimit të kandidatëve për Komisionin e Pavarur të Medjave. Sipas IKD-s, Komisioni ad hoc i Kuvendit të Kosovës zgjolli tre anëtarë të KPM-s pa njoftuar publikun për mbajtjen e procesit të emrimit. Parimet e transparencës dhe qeverisjes së mirë nënkuptojnë obligimin e institucioneve publike për fshir kuvendin e Kosovës që të sigurojnë proces të hapur dhe mundësi për publikun dhe organizatat jo qeveritare për të monitoruar procesin e emrimit të antarëve të KPM, thuhet në reagimin e IKD-s. 5 persona kanë humbur jetën në vendin e tyre të punës këtë vit në Kosovë, si dhe kanë ndodhur 81 aksidente, ku prej tyre 45 janë kategorizuar si lëndime të rënda. Të dhënat e inspektoratit të punës flasin për të gjithë sektorët, por në ndërtimtari situata paraqitet më e vështirë, pasi lëndimet në këtë sektor janë më të shpeshta si pasojë lartësisë në të cilën punojnë punëtorët. Kemi pas gjatë kësaj periudhe 36 lëndime të lehta, kushtu në shtashurit të lehta, sepse trajtimi tyre nuk ka marrë ma shumë se 3 dit pushim për rastën aksidental, dhe të të janë rehabilitu mërë në 3 dit dhe në të gjithme punës. Dërsa 25 lëndime kanë qenë tronë. Si vjetë, kemi pas 4 dekit në vend punës në ndërtim të rinë, dhe një kemi pas nga shpërtimi i bëmbojtës nëse ju kujtohet të rizek, kryesisht janë vdekjet në punë, vijnë ka rrëmë e pej lartësisë. Policia Kosovës njofton se ka realizuar një plan operativ për identifikimin e fëmijëve që kërkojnë lëmosh si viktima të mundshme të trafikimit. Në njoftimin e policisë thuhet se janë identifikuar 66 lëmosh kërkues, prej tyre 42 fëmijë dhe 24 të rritur, prej të cilëve 45 nga Shqipëria, ndërsa 21 nga Kosova. Gjatë fazës së implementimit të planit operativ në konsultim me prokurorit përkatëse, janë iniciuar 13 raste, prej tyre një trafikim me njerëz dhe 12 raste keqtrajtim apo braktisje e fëmijës. Meq rast janë dorëzuar kallëzime penale kundër 15 të dyshuarve, prindërve të fëmijëve lëmoshkërkues, ndërsa 17 fëmijë janë referuar në qendrat për punë sociale. Vazhdojmë me informacione nga fusha e shëndetësisë. Gjatë 24 orëve të fundit, IKSHP njofton se nuk ka asnjë rast të vdekjes nga COVID-19, derisa janë shëruar 2 raste të reja dhe 3 persone janë shëruar. Numri i rasteve aktive në vend ka rënë në 98. Qytetarët që shkuan të shtunën për të vaksinuar në sallën 1 tetori u kthyen prapa, pasi salla ishte e mbyllur dhe stafi mjekësor nuk ishte aty për të ofruar shërbime. Qytetarët u ankuan se nuk janë njoftuar për mbylljen e qendrës, derisa koordinatori Niman Bardhi tha se terminët e para janë vaksinuar. Recep Morina të shtunën mesdit erdhi në sallën 1 tetori për të vaksinuar për pas sukses, pasi salla ishte e mbyllur për vaksinim. Këmë qenë ma heret, këmë më refuzue asrën. Së këmë dash me marë ato, erda sot me marë, po që sësë po punaj kanë. Polisi dulë ndirë, trokita dulë polisi ndirë, ta nuk punojnë sëtë. Nuk kemë kur farë informacionit tjetër, kështu që duhet më këtim shpi. E si asnjëherë, hyrja e salës ishte pa grumbull të qytetarëve për para. Për dalim nga vikendet e kaluara, këtë shtunë sala e vaksinimit 1 tetori në Prishtinë nuk është duke punuar, e qytetarët që ardhen të vaksinohen kundër COVID-19 janë kthyer mbrapa derisa nuk është dhënë asnjë njoftim se sala nuk do të punojë sot. Për vaksinim në këtë qendër erdhen edhe çifti Rama, por që u kthyen pa u vaksinuar. Policu lemru, thas të e në tonë, thas e ka pëshim, a i pëshim, sot e ka pëshim, me morë vaksinën, së për në leve. Në thanë sot së punojnë, thë a i ditonën. Ndonë se qytetarët ktheheshin prapa të zhgënjur, koordinatori qendrës 1 tetori Niman Bardhi ka thënë përmes telefonit se terminet e përcaktuar janë vaksinuar.
Të gjithë qytetarët që kishin terminet e përcaktuara me kohën e parapar janë vaksinuar, ndërsa siç jeni të informuar edhe më herët çdo ditë e rregullt punë fillon në ora 7 dhe përfundon në orën 20. Fundjavat e kaluara në sallën qytetore janë dhënë doza të vaksinës deri në orën 13. E vaksinimi i popullatës po shihet si opsioni vetëm për të zvogluar numrin e të prekurve me COVID-19 në vend. Profesionistët shëndetësor thonë se kjo është vetmja mënyrë për të tejkaluar krizën që mund të shkaktohet nga variantet e reja. Edhe e rëndësishme është gjithë qytetarët të vaksinohen kundër COVID-19 që të paktën të ikmi ndëlikimeve të cilat mund të sjell. Pa vaksinim të mirë fill të vazhdueshëm, edhe të gjithë qytetarët duhet të kenë në ndërdije se vaksinimi duhet të vazhdoj deri në personin e fundit. E vetja mënyrë për ta zvogluar, për ta ngadalsuar, për ta penguar për hapjen e pandemis me COVID është vaksinimi. Do të sugjerua, do të jepet një mesazh i qartë të gjithë popullatës sunë se vaksinimi nuk shkakton asnjë problem, asnjë komplikim, asnjë efekt negativ. Pra unë i sugjeroj derisa na të gjithë jemi vaksinuar vetë dhe s'kemi pasur asnjë komplikim. Edhe me sa di unë edhe në Kosovë, pas procesit të vaksinimit nuk ka rezultuar asnjë me ndonjë problem për të theksuar, kështu si sugjeroj të gjithë që të vaksinuar. Ndërkohë në Deçan, gjendja me helmime po shkon drejt normalizimit. Mëngjesin në së shtunës u mbaj takimi shtabit emergjent për menaxhimin e emergjencave, ku u nxorr një konkluzion i përbashkët që në bazë të raportit të ÇKMF-s në 24 orëshin e fundit, së shpejti do të përfundoj gjendja emergjente dhe se qytetarët e 12 fshatrave, të cilat furnizon nga rezervuari në Drenoc, do të vazhdojnë të furnizon me ujë nga komuna e Deçanit, ka njoftuar kryetari i komunës Bashkim Ramosaj. Vazhdojmë tutje, rreth orës 5:40 të mëngjesit të sotëm është raportuar për një objekt të përfshirë nga zjarri në Lipjan. Policia dhe zjarrfikësit më njëherë kanë dalë në vendin e ngjarjes. Nuk raportohet për ndonjë person të lënduar, përveç dëmove të konsiderueshme materiale, ka thënë zëdhënësi i policisë Agron Borovci, duke shtuar se policia ka nisur ndërmarrjen e veprimeve për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes. Festivali prestigjioz i filmit në Cannes sonte përmbyllët me ndarjen e çmimeve kryesore. Brëm është shfaqur premier pa vendi Samir Karahodës. Ky film garon në kategorinë kryesore të filmave të shkurt për Palmën e Art. Filmi pa vendi i zhanrit docu-fiction përcjell përpjekjet e vazhdueshme të Jetonit dhe Ermeganit të udhëhequr nga trajneri i tyre Rifati që të mbajnë sportin e ping-pongut gjallë, duke zhvilluar gjenerata të reja të ping-pongistëve. Në këtë edicion është faqur edhe premier edhe filmi Luanesha të Kodrës i Luana Bajramit në kuadër të programit Directors Fortnite. Në premier mori pjesë edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili shkoi në Kamp për të mbështetur dy filmat e parë të prodhuar nga Kosova dhe në bashkëprodhim me Kosovën, që shfaqin premierat në festivalin më të rëndësishëm të filmit në botë. Sezoni veror i këtij viti po tregon shumë i suksesshëm për Shqipërinë. Ministri i Turizmit Blendi Klosi thotë se Shqipëria është vendi i sigurt për të bërë pushime dhe se gjatë muajit gusht pritet të ketë 1 milion turist. Shpresoj shumë fakt që të kalojë milionin e turistëve në çdo muaj dhe sidomos në gusht kemi mbi 1 milion turistë të huaj, pasaportat të huaj që vijnë në Shqipëri. Por falë edhe vetë shqiptarisë e cila bën turizëm tashmë në Shqipëri, besoj për sektorin e plajit për breakdate-in do t'jenë në shifrat mirë dhe në shifrat konsiderushme. Patyshim, Shqipëria ka qenë gjithmonë një vend i sigurt dhe ne përpiqemi, forcat e rendit përpiqen shumë që të garantojnë situata të kontrolluara për sa e përket ruajtjes së rendit. Edhe ndihemi shumë keq për një ngjarje që ka ndodhur, por ajo që kërkohet gjithmonë më shumë është të ketë një administrim më të mirë të situatës gjatë sezonit turistik. Ekipët e shpëtimit janë përpjekur për të gjetur të mbijetuarit të përmbytjeve.